është shumë e vërtet që kjo është një ditë e shënuar në kapitullin e ditëve të punëve të mëdha publike, sepse sot nis të realizohet në teren një ëndër që e ka shoqëruar përgjatë të gjitha këtyre dekadave pas ndryshimit të sistemit këtë zonë, por edhe këdo që ka parafituruar një Shqipëri të re, moderne, turistike. Dhe projekti ka qenë, si që tha ministrja, në sirtar për të treja këto dekada, ka qenë një nga kryefjalët e premtimeve të gjitha tyre që kanë kaluar nga këto anë në fushata elektorale gjatë të treja këtyre dekadave, dhe ndryshe nga tjerët, si që ka ndodhur edhe me tjera vepra të mëdha, ne zotimin tani më e kemi futur në rrugën e jetësimit në realitet. Kam sjell këtu me vete një frazë të mrekullueshme të Lord Byronit në poemën Shtektimet e Childe Haroldit, të cilat ai i shkroi këto fjalë, pra, pasi shkeli për herë të parë në vjeshtën e 1890-s në këto vise. Parajsa e dashur, edhe pse është vend klasik i shenjtëruar, krahasohet dot me viset që fshe ky bregdet. Dhe kjo është një vërtet që tani më hap pas hapi, fal gjithë zinxhirit të veprave të infrastrukturës, po shpaloset dhe do shpaloset gjithnjë më shumë në sytë të gjithë shqiptarëve dhe në sytë të gjithë lëtarëve të huaj, sepse e gjithë pjesa e fshehur për te i zonës plajit mes maleve të Labëris, e cila shtrihet nga këtu afër deri tutje në Tepelen, e pastaj lidhet me gjithë pjesën tjetër të fshehur të përmetit të Gjirokastrës e deri në Leskovik, në Kolonjë, në kufi me Korçën, tani më po lidhet me një infrastruktur të re krejtësisht që krijon mundësira të reja për turizmin, për zhvillimin e zonave rurale, për ekonominë e tyre, por edhe për ekonominë tonë kombëtare. Faktikisht, ky tunel është pjesë e gjithë kësaj harte investimesh, të cilat po realizohen njëra pas tjetrës, duke krijuar hap pas hapi një gjerdan në tërë këtë kuror të mrekullueshme të natyrës shqiptare.